Kandidati Partisë Demokratike Rok Dole u prezentua para strukturave të Partisë Demokratike nga drejtues lokal të PD dhe deputeti Ledon Bushati, i cili vlerësoi kandidatin Dodaj duke e prezentuar atë dhe si kreu në ardhshëm të bashkisë Pukës. Duke dal një djal shumë i mirë i qerretit, është i duhet që edhe strukturat me mështet. Me mështet për me shku drejt fitores. Një fitore që është absolutisht e mundur, një fitore që vetëm dhëtë kururzote atë pun që janë ba si nga strukturat, që janë ba si nga drejtusit e niveleve lokale, drejtusit e komunave, nga drejtusit bashkis, për me që për parë dhe me implementu ato politikat të djathtës gjatë gjithë mandatit, këti mandat që është 2011-2015, janë ba investime, ju vetë këni kenë prezent, pa dyshim, që do duhet ishin bëha dhe ma tepër. Punën e fillume, edhe që me përpara me shumë sukses, nga Beqiri, do të qojnë përpara dhe do të realizojnë. Ato projekte që kanë fillu, do të realizojnë Rroku dhe nërko, pa dyshim që do të ndërmarin edhe projekte të reja, edhe angazhime të reja për elektoratin. Vetë Zoti Dodaj, teksa falenderoj strukturat për mbështetjen deri në përzgjedhjen e tij si kandidat, u ndal tek filozofia me të cilën do të zhvilloj fushatën drejt zgjedhjeve të 21 qershorit. Duke shprehur falënderimet për besimin e strukturat Partisë Demokratike Shqiptare dhe kryetari i saj Zoti Durzim Basha, për qenë unë kandidati për kryetari i Bashkisë Pukë, shpreh para jush garancinë se do të jemi denjë në realizimin e programit politik Partisë Demokratike dhe prezantimit vlerave të mira që karakterizojnë familjet tona politike. Me këtë rast, duhet të shpreh një falënderim të veçantë për gjithë kolegët e mi konkurrent në garën për kandidim brenda strukturave, duke i vlerësuar dhe konsideruar me binjen time të plotë si vlera dhe potencial lajnë intelektualet të shmushme, ku se që ti prej tyre, me atë e çfarë përfaqëson, mund të ishte sot i përzgjedhuri për këtë garë. Ndaj, të gjithë së bashku, le të bashkojmë forcat dhe energji tona në respekt të gjithë komunitetet përfaqësuese për t'i dhënë ofertën më të mirë administrative qytetarëve të Bashkisë Pukë. Prezantimi i kandidatit Dodaj duket se ka qenë dhe një bashkim i demokratëve pukian për të arritur fitoren, duke lënë pas konkurrencën e deritanishme. Dy prej më të përfolurve si emra që mund të ishin kandidatë të Partisë Demokratike për Bashkinë e Pukës, Beqir Arifaj dhe Ndue Cara, i premtuan mbështetje të pagursyer kandidatit të shpallur Rok Dodaj. Misionin që Zoti Doda do të filloj me datën 22 qershor, nuk mund të bëj pa ne. Nuk mund të bëj pa ne gjithë zbashku. Kjo është një përgjegjësi jo vetëm thjeshtë për një titular, për një përgjegjësi, sepse të merë përsi për tashma jo, për të qeveris njësi vendore me 50.000 banorë, kur me tre fishin e tyre, me tre fishin e problemeve, me tre fishin e vështirësive, por edhe me tre fishin e arritjeve që do të bëj Zoti Doda, naturisht me mbështetjen tonë të përbashkët. Unë personalisht, në emrin e institucionit që drejtoj aktualisht, në emrin e strukturës së Partisë Demokratike të Gjergjit dhe gjithë shokëve dhe dashamirësve të mi, në emrin e koalicionit të simpatizantëve, ju premtoj ju dhe mbarë qytetarët pukian, jo vetëm territorin e Gjergjit, por gjithë territorin e kësaj bashkie të re tashmë të reformuar, se Rok Doda nuk do të jetë vetëm kandidat, por që sot do të urojmë sekretari i Bashkisë Pukës. Kështu demokratët e Bashkisë së Madhe të Pukës filluan fushatën elektorale për zgjedhjet e 21 qershorit.